Zoti Topuzi, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit për kohën. Në fakt, ne shpesh kemi bërë biseda së bashku dhe ju keni qenë optimist që ky do të jetë një sezon ndryshe nga atë të tjerët. Por deri tani, për të bërë një rezume, si po shkon sezoni turistik në këndvështrimin tuaj në vendin tonë? Sigurisht që është një sezon nga më të mirët. Ka filluar që në fillim të vitit, ku ka pasur shifra 30-20% më tepër. Kjo falë edhe bllokimit që kanë pasur vendet e Europës vitin që kaloi. Pasaj shifrat janë bërë më të më thënë, kanë shkuar diku 17-20%. Pa ka shumë i njëti trend që po ndjek dhe Europa. Pra ka një lëvizje të shtuar të turizmit mbas pandemisë, e cila vjet të re në lëvizje më të shpeshta të turistëve dhe me më pak ditë qëndrime. Pak a shumë po ndiqet ajo politika që të vizitojmë vendet të reja, vendet të cilat falë po themi reklamës si bërë Shqipërisë në shumë rrjete, gazeta, televizione të huaja edhe artikuj të ndryshëm. Shqipëria ka zënë një vend të dukshëm, pasi vetë Ballkani është një markë e re, domethënë është një brand i ri. Dhe vizita në Ballkan presupozon kalimin në disa vende. Pra, kjo është e mira dhe përgjithsisht ata turistë kanë lëvizur gjatë gjithë Ballkanit. Kanë lëvizur jo vetëm në rërën, në plajën e Arzatelit, por kanë lëvizur nga Mali, nga Veriu në Juk, duke përshkruar pothuajse të gjithë Shqipërinë. Ky ka qenë trendi pak a shumë i lëvizjes turizve. Sigurisht tani jemi në pikun e sezonit. Duhet dim që gati 63% e turizve vinë në periudhën qershor deri në fund të gushtit, kështu që është periudha më intensive e turizmit, ku pothuajse të gjithë forcat janë përqendruar në shërbimet, në rritjen e cilësisë, në shtimin e kapaciteteve dhe përmirësimeve të dukshme që janë bërë në industrinë turistike në pothuajse 10 vjet të fundit. Zoti Topuzi, ju e përmendët pak për sa i përket edhe shkrimeve që bëjnë mediat ndërkombëtare, reklamat, sa ka ndikuar për shembull që Shqipërinë tashmë po e reklamon dhe Dua Lipa që pushon këtu, që ka një jetë Dua për shembull, një jetë në mbar botën. Vajza e ish presidenti Donald Trump, Ivanka Trump, edhe personazhe të tjerë të njohur. A është ky një gjë, një hap më përpara për turizmin ton? Sigurisht që është një hap pozitiv. Figurat e rëndësishme që të pakën kanë dhe prejardhjen shqiptare, por dhe janë në top listën e këngëtarëve më të mirë në botë, kanë dhënë ndihmën e tyre. Çdo person i rëndësishëm që ka ardhur dhe ka vizituar Shqipërinë, por dhe ka dhënë koncerte, është një PR i shtuar për Shqipërinë. Dhe kjo ka bërë që një pjesë e mirë e turistëve të vinë edhe për këto arsye. Pra, Kroacia është bërë pikë më e rëndësishme turistike, vetëm prej kronikave të një filmi të dhënë të James Bondit, kështu që njerëzit sot nga PR-i bëjnë lëvizje, mjafton të bëjnë një fotografi në vendin ku kanë qenë tat, marrin pjesë në koncert dhe përgjithsisht ka qenë një periudhë e mirë për Shqipërinë, pasi gradualisht ka ardhur duke u rritur, po themi, opinioni pozitiv për Shqipërinë. Ata mendojnë se Shqipëria është më keq dhe gjejnë më mirë dhe kjo është akoma më pozitive. Ka përmirësime të dukshme qoftë në infrastrukturën e hoteleve, por edhe në infrastrukturën rrugore, duke filluar që nga përmirësimet e trafikut, përmirësimi i shtimi i lëvizjes në aeroport, infrastruktura në për hotelet, dhe më thënë ka një përmirësim të dukshëm,
Këto 2 vite ka një përmirësim të dukshëm edhe në menaxhimin e plazheve, por edhe menaxhimin e mbetjeve. Pavarësisht se kemi probleme, sigurisht që jemi akoma mbrapa, po të gjitha këto bashk kanë dhënë një marsh pozitiv për Shqipërinë dhe me sa duket ky trend do të vazhdojë edhe për një far kohë. Është e rëndësishme të kuptojmë që pothuajse 94% e gjithë turistëve që vinë në Shqipëri janë turistë nga Europa dhe 70% e gjithë tyre janë me origjinë shqiptare, por me po themi me rezidencë të huaj. Ku 50% janë Kosova, pastaj vinë shqiptarë që jetojnë në gjithë vendet e Europës, shqiptarë në Greqi, i gjithë ky konglomerat shqiptarë, të cilët vinë për një arsye apo një tjetër, qoftë për takuar prindërit, por edhe për të pushuar, për të bënë bazën kryesore të gati 70% të gjithë turistëve që vinë në Shqipëri. Zoti Topuzi, një miku im grek, i cili edhe punon në fushën e turizmit për sa i përket dhe hotelerive, duke bërë një guid në për bregdetin shqiptar mbeti maknitur, tha hotelet që janë ndërtuar tha në vim bregdetar në Shqipëri janë 2 apo 3 herë më të mira për nga kushtet, për nga gjitha këto, se sa tha në Greqi. Por a janë këto të mjaftueshme apo ne kemi nevojë emergjente për shtimin e numrit të shtreteve, të hoteleve e tjerë? Në fakt, pavarësisht se Greqia është në top listën e vendeve më të rëndësishëm europian për turizmin, duke hyrë në pesën e turizmit elitar, përsëri, duke qenë se është një vend i cili ka filluar turizmin shpejt në vitet 60-70 dhe 80, strukturat e hoteliere janë të vjetruara, dhe një pjesë e mirë apartamenteve, vilave, që pëshohen me qira, janë përsëri në gjendje jo të mirë. Kështu që Shqipëria, duke qenë se ka një infrastrukturë të ndërtuar, hoteliere të ndërtuar 10 vjet e fundit, ka përdorur teknologji të reja dhe ka një standard dhe cilësi shumë pozitive. Duke filluar që nga veriu deri në jug. Problemi që kemi ne lidhet me shërbimet dhe sigurisht dhe me kapacitetet akomoduese. Pra ne jemi akoma të mangët në kapacitetet akomoduese, duke u krahasuar me Malin e Zi, i cili ka më pak se gjysmën e vizë bregdetare tonë, ai ka 2 herë gjysmë më shumë kapacitetet akomoduese se ne. Pra kjo tregon që ata e kanë marrë seriozisht, ne akoma nuk e kemi seriozisht turizmin, pavarësisht se sigurojmë gati 1/5 e prodhimit përgjithshëm bruto, dhe ka nevojë për kapacitete të rëndësishme të turizmit të bregdetar që lidhen me resorte dhe hotele me kapacitete të mëdha, në mënyrë që të përpunosh turistët të cilët apo shqiptarë të cilët kanë mundësi financiare, janë shtresa e mesme dhe lartë, kanë kohë kufizuar dhe duhet të pushojnë me standarde dhe për këtë ata paguajnë. Ne jemi akoma të mangët, kemi bërë përmirësime të dukshme, ka me 10 resorte, por janë të pamjaftueshëm për të përballuar këtë fluks të nëritje të turizmit të këtij lloji. Pra turizmit të cilët nuk kanë kohë, por dhe duan të shpenzojnë edhe duan shërbimet kompletuara. Kështu që jemi në momentin e dur ku Shqipëria pra duhet të hartojë strategjin 2024-2030 dhe duhet që politikat në strategji të përcaktojnë zhvillimet e këtyre të resorteve në mënyrë që ne të shfrytëzojmë periudhën e rëndësishme që është nga periudha domon plazhin domon turizmin e rërës dhe të detit. Për të thënë vërtetën, tani pothuajse të gjithë hotelet dhe njësira akomoduese janë të mbushura. Pra kjo tregon që nuk është akoma, pra ne duhet të punojmë për të shtuar kapacitetet në të paktën brenda këtij 10 vjeçari dyfish. Dhe së fundi zoti Topuzi, por që është më e rëndësishmja për gjithë ne që jetojmë në fakt në Shqipëri, po çmimet. Shpesh kemi parë që ankohen njerëzit, si janë këtë sezon turistik në krahasim me një vit më parë, pavarësisht se thuaj thonë që
në Shqipëri është më lirë se ata e krahasojnë me vendet ku ata jetojnë. Shko, si mas raporteve të Eurostatit, ne jemi vëndi me i lirë në Europë, pas ne shvjen Turqia. Kjo mbjafton për të nxjerrë konkluzion të sakt për nivelin e çmimeve. Jo të gjithë kanë mundësi të pushojnë në korrik dhe ngushtë, dhe jo të gjithë e bëjnë të gjë edhe në vëndet e tjere. Jo të gjithë kanë mundësi të pushojnë në jug, si që jo të gjithë mund të pushojnë në vëndet në ishujt ku janë çmimet të larta. Pra, ne duhet kuptojnë që çdo njeri duhet të bëjë llogari në bazë të ardhurave që ka. Dhe prandaj së tani nuk diskutohet më sezon turizmi, por pjesa me e cila nuk ka mundësi financiare, nuk duhet të bëjë pushimet në korrik dhe në gusht, por ka periudha të tjera të cilat janë përsëri me klim të mirë, janë me gjysën çmimi. Megjithatë, duhet të them që Shqipëria është një vend i cili ka fillon nga çmimet e lira deri në çmimet mesatare, pra ne nuk kemi çmime të shtrenjta. Por një nivel mund të ishte unë hyra dje për një emision në Vlorë, mund të gjesh apartamente me 25 euro nata, që është një çmim normal për një javë. Ti mund të konsumosh 150 euro për akomodim dhe mund të gatuash aty vetë, pra ka lloj-lloj formash për të pushuar, dhe ata të cilët nuk kanë mundësi financiare të shkojnë nëpër hotele, të shkojnë nëpër resorte, dhe mund të sjellim një shifër që pavarësisht se shqiptarët ankohen që nuk kanë mundësi të bëjnë pushime, por ne ka më shumë se 3 milionë gjysmë shqiptarë që kanë dalë nga Shqipëria për një arsye apo një tjetër, për pushime apo për punë, për brenda këtij 6 mujor, 7 mujor. Pra tregon që disa kanë dalë 2 herë, 3 herë, një pjesë e popullsisë që nuk kanë dalë asnjëherë jashtë. Ka pasur oferta jashtëzakonisht të lira dhe në rajon gjatë periudhës jo pik. Pra me 70 euro, me 100 euro, 150 euro, ti mund të shkoje disa ditë të vizitonje vëndet e rajonet, duke filluar që nga Malizi, Greqia, Seraniku, apo edhe Greqia veriore. Pra, në rast e kërkon, ke mundësi të gjesh sot dhe oferta më të lira se sa, dhe më thënë, mundësia për të akomoduar në një hoteli cili mund të ketë një çmim 70-100 apo edhe 130 euro mesatarisht. E qartë. Zoti Topozi, unë ju falenderoj për gjitha këto shpjegime dhe informacione. Ishte kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit.